Besa, besa, besa gjithë. Mimo Mavranjevc! Të nderuar banorë të Kodrës së Trimave, deputetë, ministra, i dashuri Albin që sapo është kthyer nga Washingtoni, Kryetari i ardhshëm i Prishtinës me datën 12 tetor Hajrullah Çeku. E nderuara ministre Albulena e Qendrës Arben Vitia, po e bëj këtë hapje madhështore në lagjen Kodra e Trimave, ku asnjëherë kjo lagje nuk na ka dëshmuar sikurse sonte që po e shohim që mbi 400 qytetarë të lagjes sonë kanë ardhur sonte në shi ta përcjellin tubimin tonë madhështor dhe zgjedhjen e kryetarit të ardhshëm Hajrullah Çekut. 4 vjet dështim, 4 vjet kërkesa minimaliste për kryetarin më të dështuar të të gjitha kohërave, mos ja përmeni emrin. Kjo lagje. kërkesat i ka pas minimale. Jemi e vetmja lagje që ende s'kemi ujë të pijshëm edhe në vitin 2025. Kjo lagje ende trafiku urban nuk funksionon. Duhet mi prit tre autobusa për të shku deri në qytet. Ju e mbani men lidhjen e Përparim Ramës që thojke në qytet për 7 minuta prej Vranjevcit. Ju e mbani men se sa premtimet i ka bo dhe kjo lagje ka mbet ende në geto. Ju e mbani men premtimin e Përparim Ramës kur thoshte se gjitha pronat do t'i legalizoj. Të gjitha gjërat do t'i bëj në Kodrën e Trimave, më tregoni cilën shtëpi apo pronë tuajën e ka legalizu deri më sot. Asnjë! Unë nuk e kisha zgjatë shumë, ja kisha dhonë fjalën nënkryetares së Kuvendit, zonjës më të votuar në vend, Albulena Haxhiut. Faleminderit shumë, faleminderit për punën edhe për angazhimin e vazhdueshëm. Të dashur qytetarë, mirë se e gjejmë njëri tjetrin sonte këtu në Kodrën e Trimave, që gjithmonë ka rrahur fuqishëm për drejtësi, barazi, zhvillim dhe përparim. Faleminderit për këtë pritje madhështore. Për këtë pritje të ngrohtë, për energjinë e mrekullueshme që po e sillni këtu dhe për mbështetjen që na keni dhënë në vazhdimësi. Jemi mbledhur sonte këtu bashkë, jo vetëm për të përkrahur kandidatin tonë më të mirë, Hajrullah Çekun, por edhe për të shprehur atë se çfarë Prishtine e duam. Pra duam një kryeqytet që respekton dhe që përfshin të gjithë, duam një kryeqytet ku punohet me ndershmëri dhe që e vendos qytetarin në qendër, e jo interesin personal siç po bëjnë këta që sot fatkeqësisht e udhëheqin kryeqytetin tonë Prishtinën. Pra Hajrullah Çeku është personi dhe njeriu i duhur. Hajrullah Çeku është kryetari i ardhshëm i Prishtinës pas 12 tetorit. Hajra e ka dëshmuar me vepra, si aktivist në teren, si deputet i Kuvendit të Republikës së Kosovës, si ministër që nuk i ka pasur duart në xhepa, por në punë konkrete, në projekte të prekshme, me transparencë dhe në investime që kanë lënë shumë gjurmë. Ai nuk është politikan i fjalëve boshe, është udhëheqës i vërtetë që dëgjon, që punon dhe që vepron me ndershmëri dhe në shërbim të qytetarëve të Prishtinës. Të dashur qytetarë, sonte shkurtimisht po ndalem vetëm te një çështje që besojmë që është shumë e rëndësishme. Dhe mu po m'vjen shumë mirë që sonte në këtë tubim madhështor ka edhe shumë vajza dhe gra. Prandaj, le t'i përshëndesim ato me një duartrokitje. Sepse vajzat dhe gratë sot në Republikën e Kosovës e kanë bërë Vetëvendosjen subjektin më të madh në vend dhe në Kuvend dhe e kanë bërë kryeministrin Kurti personin më të votuar ndonjëherë në historinë e zgjedhjeve në Kosovë dhe do ta bëjnë Hajrullah Çekun kryetarin me mbështetjen më të madhe. Prandaj, Hajra do të angazhohet për barazi gjinore dhe për fuqizimin e vajzave dhe grave në Prishtinë. Ne pas pak do të dëgjojmë programin për këto zgjedhje lokale dhe unë nuk do të ndalem në secilën prej këtyre pikave, por ajo çfarë do t'ju bëja thirrje sot është që gjatë këtyre ditëve sa na kanë mbetur deri më 12 tetor, Le të angazhohemi fort, le të angazhohemi fuqishëm, le të angazhohemi për vetëvendosjen dhe që ta kemi një kryeqytet që do të trajtohet me dinjitet. Ne e dim që rruga nuk është e lehtë, por me Hajrën si udhëheqës, të ndershëm, të guximshëm, të përkushtuar dhe të palëkundur, gjithçka bëhet e mundur. Prandaj le të mos e ndalim angazhimin, le të punojmë fort, le të punojmë fuqishëm. Hajrën do ta dëgjojmë pas pak, por tani para jush do ta ftoj kryeministrin, kryetarin tonë Albin Kurti. Të dashur banorë të Kodrës Trimave dhe të nderuar të gjithë ju qytetarë të tjerë të Prishtinës, këtu nga Kodra e Trimave shihet gati krejt Prishtina. Po për fat keq, ata që qeverisin me Prishtinën edhe naj ditë, nuk e kanë parë e nuk e kanë vlerësuar kurrë Kodrën e Trimave. Kjo lagje ka dhënë shumë për Prishtinën. Ka qenë gjithmonë në shërbim të qytetit, gjithmonë në shërbim të proceseve ma të rëndësishme të vendit tonë. E saktësisht me 1 tetor para 28 vjetëve, protesta e studentëve pat përfunduar pak para mesditës në Velani, por këtu në Vranjevc në Kodër Trimave ka vazhdu deri në orët e vona të pasditës. E disi sa herë që i ka ardhur radha Kodrës Trimave, pushteti ja ka kthyer shpinën. Kjo është padrejtësi dhe kjo padrejtësi duhet të marrë fund dhe kjo padrejtësi në këtë vjeshtë do të merr fund. Tashmë është një vizion për Prishtinën, një qytet që zhvillohet me plan, jo me improvizime, një qytet me transport publik që funksionon, jo me pritje të pafundme, një qytet i gjelbërt dhe i pastër, jo i mbuluar nga pluhuri e mbeturinat, një qytet me shkolla moderne e hapësira për kulturë dhe sport e jo me gjenerata të lëna pas dore, një qytet ku ka transparencë e jo pazare të fshehta, e ky vizion për këtë qytet e ka një emër dhe ai është Hajrullah Çeku. Hajrullah Çeku është një ministër i dëshmuar, një profesionist i përkushtuar, një njeri që çdo premtim e bën punë dhe çdo punë e çon deri në fund. Ai është njeriu që do ta udhëheqë Prishtinën drejt funksionalitetit, zhvillimit dhe barazisë. Saktësisht siç janë edhe tri shtyllat e vizionit tonë. Një qytet që funksionon, një kryeqytet që zhvillohet për Prishtinë të barazisë. Beteja jonë për Prishtinën nuk është veç betejë e Lëvizjes Vetëvendosje, por e të gjithëve që e duan këtë qytet. E në këtë betejë Hajrullah Çeku nuk është i vetëm. Ai ka pranë tij listën më të mirë të kandidatëve për Kuvendin Komunal. Gra dhe burra të dëshmuar, profesionistë, aktivistë, njerëz me integritet. Ata që politikën e shohin si mundësi për t'i shërbyer qytetit e assesi si privilegj personal. Zonja dhe zotërinj, motra dhe vëllezër, qytetarë të dashur të Kodrës Trimave dhe të gjithë Prishtinës, ne e kemi kandidatin më të mirë që ka garuar ndonjëherë për Prishtinën. E kemi listën e kandidatëve që garanton përkushtim, profesionalizëm. ekspertizë e dashni për qytetin. E kemi platformën që është dokument i kompletuar dhe i hollësishëm. Vizion 10-vjeçar për Prishtinën, i krijuar nga ekspertë e bashkë me qytetarët. Këto janë komponentet kryesore për sukses. E kur këtu e shtojmë edhe mobilizimin dhe angazhimin tonë të përbashkët, që nuk duhet të na mungojë e nuk do të na mungojë, atëherë me 12 tetor fitorja gjithsesi bëhet e pashmangshme. E me fitoren tonë, Kodra e Trimave nuk do të jetë më e harruar. Kodra e Trimave nuk do të jetë më anash. Kodra e Trimave do ta ketë vendin që i takon e që e meriton. Me fitoren tonë, fiton Kodra e Trimave, fiton Prishtina, fiton Vetëvendosja, fitojnë të gjithë. Këtë e kemi qëllim e synim dhe këtë do ta bëjmë. Bashkë me ju, bashkë me Hajrullah Çekun, bashkë me asamblistët tonë, do ta bëjmë Prishtinën qytet në të cilin ia vlen fort të jetohet, të banohet e të punohet. Një Prishtinë që Një Prishtinë në të cilën vlerësohet çdo qytetar. Një Prishtinë ku çdo lagje ka rëndësinë dhe trajtimin e duhur. Një Prishtinë ku respektohet dinjiteti i banorit. E siç jemi bërë bashkë ne të Kuvendit e të Qeverisë e të Komunës, këtu kemi Mefin e Sarandën, i kemi Benin e Albulenën, e kena Mrikën e Xhelalin, e kena Arbrin e Axhën Avni, e kena Gëzimin e Gëzonin e Leonorën e Jetën, Ashtu le të bëhemi bashkë në çdo rrugë të secilës lagje, por mbi të gjitha e para të gjithave këtu në Kodër të Trimave, ashtu që me 12 tetor të votojmë bashkë e ta festojmë fitoren e madhe të Kodrës Trimave të kryeqytetit me Hajrullah Çekun në krye. Me këtë qëndrim bashkë dhe me këtë bashkëpunim, me 12 tetor bëhet dita e jonë. 12 tetori është momenti ynë, 12 tetori është shansi ynë për Prishtinën. Bashkë e sjellim ndryshimin, bashkë e ndërtojmë të ardhmen, bashkë për Prishtinën tonë. Ju faleminderit e tash E tash atë që është gjithnjë midis jush e ftoj të dalë para jush kryetari i ardhshëm i Komunës Prishtinës, i kryeqytetit të Republikës Kosovës, Hajrullah Çeku. Mirë mbrama Kodra e Trimave. Po pra, vetëm Vetëvendosja mundet ta shndërrojë Prishtinën në qytetin që të gjithë duam. Mirëmbrama gjithëve, faleminderit për këtë pritje të ngrohtë dhe madhështore. Faleminderit Kodra e Trimave. Kjo kodër jo rastësisht quhet e trimave. Sepse është e dëshmuar ndër dekada për trimëri, por siç e tha dhe kryeministri, ky kontribut i Kodrës së Trimave, i gjithë atyre aktivistëve e aktivisteve, asnjëherë nuk është shpërblyer, sepse është neglizhuar nga pushtetet. E ka ardhë koha me ia kthy borxhin Kodrës së Trimave me punë dhe me angazhim. Të dashur banorë e banore të Kodrës së Trimave, ju musafirë që jeni këtu, i dashur kryeministër, faleminderit që je me neve sonte, ministra, deputetë dhe kandidatë të listës sonë, lista më e mirë që garon për Prishtinën, sepse është listë e personaliteteve me kontribut të dëshmuar në shoqëri, me background profesional dhe me gatishmëri të plotë për të kontribuar për Prishtinën dhe për ta mbështetur kryetarin e ardhshëm në betejën për ta realizuar vizionin tonë Prishtina 2035. E dashur Mrika, faleminderit që je bartëse e listës dhe bashkudhëtare imja në këtë betejë. Një falënderim i veçantë për burrat e gratë, po sidomos për gratë, gjysmën e listës sonë, që duan ta çojnë përpara zërin e grave dhe vajzave. Dhe një përshëndetje për zemër për gjithë aktivistët e palodhshëm të Lëvizjes Vetëvendosje, falë cilëve jemi sot këtu, dhe të cilët me punë dhe me angazhim vetëmohues kanë qenë mbështetësit më të mëdhej të rrugëtimit tonë. Zonja zotëri, unë e kam shumë të qartë rrugën përpara. Ne kemi edhe vizionin, edhe dijen, edhe guximin, edhe ekipin, ju kemi edhe juve, prandaj s'ka që na ndal në realizimin e planit tonë, e ky plan ynë i adreson çështjet më emergjente, më jetike me cilat ballafaqohen sot qytetarët e Prishtinës. Trafiku, trafiku urban Trafiku urban është diçka që ndikon jetën tonë të përditshme, pa dallim. Mirë po, blerja e fundit e autobusëve ka ndodhur para më shumë se 10 viteve dhe që nga ajo kohë nuk e kemi asnjë zhvillim në këtë sektor. Me planin tonë, që në vitin e parë të mandatit tonë të parë, vinë 30 autobusët e parë që kushtojnë 9 milion euro me kredin nga BERZH-i. Në grupin e dytë të blerjes vinë edhe mbi 100 autobusë të tjerë, nga të cilët gjysma janë elektrik dhe me vlerën rreth 37 milion euro, dhe në grupin e tretë të blerjeve vinë edhe 100 e më shumë autobusë të gjithë elektrik për ta kompletuar kështu flotën e nevojshme që Prishtina ta ketë një trafik urban efikas, të shpejtë, që nuk e ndot ajrin dhe që i lidh fshatrat me të gjitha lagjet e qytetit, por edhe e lidh Prishtinën me Fushë Kosovën, me Obiliqin, me Lipjanin, me Podujevën, në mënyrë që lëvizja e qytetarëve të mos jetë problem tash e tutje. Reforma jonë e trafikut urban, natyrisht, i ka edhe autobusët në njërën anë, në bashkëpunim me operatorët privat, të cilët do të kushtëzohen që këta autobusë të jenë të standardeve më të larta evropiane. Ndërsa paralelisht do të sigurohemi që autobusët ta kenë edhe korsinë e veçantë, që ata të vinë sa më shpesh, që të na çojnë destinacion sa më shpejt dhe në këtë mënyrë ta kemi një Prishtinë me sa më pak vetura e me sa më shumë transport urban dhe me sa më shumë autobus. Më pak shpenzime, më pak kohë e humbur, ajër më i pastër, kjo është Prishtina e vizionit tonë për një transport publik efikas. Në lidhje me çështjen e dytë shumë të rëndësishme të të gjithë banorëve, me menaxhimin e mbeturinave, ku nuk mundem pa e përmend dështimin më të madh të qeverisjes aktuale, sepse kur një kryetar komune nuk arrin me mbledh bërllogun. dhe me mbajt qytetin pastër, nuk e di pse duhet me qëndru aty. Një kryetar komune që e lë qytetin në këtë nivel të papastërtisë, është një kryetar i dështuar, e kjo qeverisje e 4 viteve të fundit ka qenë më e dobëta e pas luftës në Prishtinë. Dhe ne propozojmë zhbllokimin e mbështetjes dhe të kredisë nga KfW-ja gjermane dhe nga Bashkimi Evropian, që ka qenë aty, po për shkak të keqmenaxhimit të ndërmarrjes publike, pastrimi, kjo qeverisje na e ka humb këtë mundësi. Prandaj do të bëjmë përpjekje maksimale për blerjen e kontenierëve të ri, të paktën 1500 të tillë, që kushton rreth 4 milion euro, por edhe blerjen e kamionëve të ri, për të siguru që të gjithë qytetarët do të bëjnë ndarjen e mbeturinave në burim, në ato organike dhe jo organike, dhe vlera e këtyre kamionëve do të jetë rreth 10 milion përsëri si mbështetje nga KfW-ja dhe Bashkimi Evropian. Kur ne bëjmë ndarjen e mbeturinave në burim, ne sigurojmë një ekonomi të gjelbër, një sistem të riciklimi, e për riciklim tashmë është duke nisur edhe një investim shumë i madh për të ndërtuar qendrën për trajtimin e mbetjeve inerte dhe ndërtimore për rajonin e Prishtinës, që është një investim, një kredi nga BERZH-i në vlerën mbi 25 milion euro. E duam Prishtinën tonë të pastër, me ajër të pastër, pa mbeturina dhe kjo është më e pakta që duhet të bëjë një kryetar komune për qytetarët e vet. Fatkeqësia jonë që edhe në vitin 2025 duhet të flasim për ujin e pijes. Uji është nevojë elementare dhe ne duhet bëjmë çmos që ta zhdukim këtë nga lista e problemeve të Prishtinës sa më parë. Plani ynë është konkret, i kemi dy projekte tona të cilat do t'i realizojmë menjëherë me të filluar mandati ynë. Fillimisht do të bëjmë rehabilitimin e kanalit të Ibër Lepencit që e sjell ujin nga liqeni i Ujmanit deri në Badovc. Për këtë investim do të punojmë bashkë me Ministrinë e Ekonomisë, me ndërmarrjen Ibër Lepenci dhe me kompaninë rajonale të ujësjellësit në mënyrë që të bëjmë një bashkinvestim dhe të rehabilitojmë këtë kanal për të siguruar më tepër ujë dhe furnizim më të mirë. Por projekti ynë i dytë, përveç këtij kanali, është edhe rehabilitimi i filtrave të fabrikës së ujit në Shkabaj. Me këto dy investime shumë të rëndësishme do ta zgjidhim përfundimisht çështjen e furnizimit me ujë në komunën tonë. Të dashur qytetarë, ka shumë probleme, prandaj do të ketë shumë investime, shumë angazhim, punë të përditshme. Ne duhet t'i renovojmë të gjitha shkollat e Prishtinës. Me shumë pak përjashtime, shkollat e Prishtinës nuk kanë hapësirë të mjaftueshme sepse ato janë të stërngarkuara. Fëmijët tanë mësojnë nëpër klasa ku ka hapësinë të kufizuar dhe kjo ndikon edhe në shëndetin e tyre, përveç në mundësinë për të fituar nga dija që jep shkolla. Kur kemi shkolla të renovuara, me hapësira të rritura, ne mund të realizojmë edhe një nga objektivat tona kryesore të reformës në arsim, që është mësimi tërditor. Por jo kështu siç e kanë nisë këta para një viti, sepse ky është vetëm improvizim që më tepër i bën dëm fëmijëve tanë, nxënësve tanë, sesa që zgjidh diçka. Mësimi tërditor kërkon investime serioze në të gjitha shkollat e Prishtinës për rritje të hapësinave, për laboratore të reja, për palestra të sportit, për hapësina të artit, për shkencë, për digjitale, shkollat e Prishtinës do të bëhen model dhe për këtë investim zotohemi edhe si komunë, edhe si Ministri e Arsimit, bashkarisht i bëjmë shkollat tona të nivelit evropian. Përveç shkollave na duhen edhe çerdhet, sepse janë shumë të rëndësishme për edukimin e hershëm të fëmijëve tanë. Platforma jonë propozon të paktën nga dy çerdhe të reja për secilën lagje të Prishtinës, dy çerdhe të reja për secilën lagje publike dhe çerdhe me bazë në komunitet, përsëri investim i përbashkët mes Komunës dhe Ministrisë së Arsimit, por unë zotohem që nuk do t'i vonoj përgjigjet për ndarjen e parcelave, nuk do të hezitoj që të bashkëpunoj me qeverinë që investimi të jetë i përbashkët në financa dhe bashkarisht kujdesemi që sa më shpejt të kemi çerdhe të reja në Prishtinë. Në programin tonë ne kemi propozuar edhe një skemë të mbështetjes së pjesshme për shpenzimet e juaja kur i çoni fëmijët në çerdhe private. Derisa t'i ndërtojmë ato publike, duhet t'ju mbështesim, sidomos familjet me ardhura më të vogla, do të mbështeten për shpenzimet për çerdhe private. E kur kemi shkolla me mësim tërëditor dhe më shumë çerdhe në lagjet tona, gratë do të kenë më shumë kohë për të punuar dhe për të kontribuar në ekonominë e Prishtinës. Dhe sa më shumë gra aktive në ekonominë tonë, aq më shumë prosperitet për vendin tonë. Programi ynë propozon edhe skema të veçanta të mbështetjes për sa më shumë gra të punësuara në tregun e punës, por edhe skema të veçanta të mbështetjes për bizneset që nisen dhe udhëhiqen nga gratë e Prishtinës. Zotimi ynë për Prishtinën e barabartë, para së gjithash nënkupton mundësi të barabarta mes burrave dhe grave, por edhe shpërndarje e investimeve në mënyrë të barabartë në të gjitha lagjet, e sidomos aty ku nevojat janë më të mëdha. Zonja zotëri, ne idenë e kemi shumë të qartë, vizionin shumë të pastër, vullnetin e çeliktë. Dhe investimet tona do të prekin edhe një pjesë të neglizhuar për shumë kohë në Prishtinë. Unaza e jashtme e Prishtinës do të bëhet dhe realizimi do të fillojë menjëherë me të filluar mandati ynë i parë. Nuk ka nevojë as mu arsyetu, as mu viktimizu, as mu justifiku. Unë si kryetar komune, menjëherë do të filloj realizimin e unazës së jashtme të Prishtinës, me mundësitë buxhetore të komunës së Prishtinës, e unë kur e nisi vetë, pastaj edhe qeveria më mbështet, Në këtë kuptim bashkëpunimi do të jetë i plotë, por iniciativa do të jetë nga komuna. E sigurojmë trasenë, i bëjmë shpronësimet, fillojmë ndërtimin e unazës segment për segment, Nuk ankohemi, por punojmë dhe puna fillon menjëherë e përveç unazës së jashtme, me prioritet të lartë, do ta përfundojmë edhe rrugën A, të cilën, përkundër gjithë mburrjeve që e ka kjo qeverisje aktuale e komunës, nuk e kanë realizu në pjesën më të rëndësishme, po ndoshta edhe më të komplikuar, në segmentin ku rruga A përmes rrugës së Veternikut lidhet me lagjen Kalabria. Buxhetin e kanë tashmë të gatshëm. Ka qenë zotimi i qeverisë, i Ministrisë së Infrastrukturës që dy vite në vlerën rreth 8 milionë euro për ta mbështetur vazhdimin dhe përfundimin e rrugës A. Por, kjo qeverisje nuk e ka përfundu as projektin për të vazhdu ma tutje me ndërtimin e kësaj rruge. Rruga A duhet të përfundojë, unaza duhet ndërtohet, Prishtina duhet të lirohet nga trafiku që e ka sot dhe me cilin ballafaqohemi ne në baza ditore. ndërtesat më ikonike të Prishtinës, Pallati i Rinisë, ka nevojë për një rinovim të tërësishëm. Unë kam pritur rreth dy vite si ministër i Kulturës, Rinisë dhe Sportit që komuna të ndërmarrë ndonjë veprim, por nuk kishte asgjë përtej vizatimeve, zbukurimeve, renderave, me çka e ka mbajt ky qeverisjen për 4 vite, prandaj ne kemi nisur intervenimin më të rëndësishëm në historinë e Pallatit Rinisë. Tashmë ka filluar faza e parë e projektimit dhe rinovimit të tërësishëm të Pallatit të Rinisë, edhe në përgatitje për lojërat mesdhetare, por kryesisht për të shërbyer sportistit të riut dhe artistit të Prishtinës. Kredia në vlerën prej 50 milion euro nga Banka Evropiane për Investime do të jetë një nga investimet më të rëndësishme për Prishtinën tonë dhe paralelisht kredia nga Agjencia Franceze për Zhvillim në vlerën 7 milion euro do të na mundësoj rinovimin e plotë të qendrës së studentëve, të konvikteve, të menzës, të sallës një tetori dhe të 12 sallave sportive të shkollave, përmes cilave do të ndërtojmë fshatin mesdhetar për lojërat mesdhetare 2030 në Prishtinë. Të dashur pjesëmarrës të këtij tubimi madhështor, vizioni ynë për Prishtinën është vizion i një qyteti që funksionon dhe i një kryeqyteti që zhvillohet. Ne duam lagje funksionale, ne duam normalitet, ne duam plotësimin e kushteve elementare si jetë stresuese dhe e mundimshme. Një qytet që funksionon na mundëson që të angazhohemi edhe për një qytet me ekonomi të fuqishme. Plani ynë është që të fuqizojmë sektorin digital, sektorin ICT, sektorin kreativ, turizmin në Prishtinë. Një sektor që tashmë eksporton shërbime mbi 200 milion euro në vit, ka potencial që brenda 10 viteve të arrijë shifrën e 1 miliard eksporte vjetore, e kur kësaj ja shtojmë edhe sektorin kreativ, edhe turizmin që nga 80 milion sa sjell të hyra për qytetin mund pesëfishohet në vlerë, bashkë edhe me premtimin ton për ndërtimin e parkut industrial me 116 hektar hapësirë në Bërnis për prodhuesit tanë, bashkë edhe me angazhimin e sektorit të ndërtimit për t'i trajtuar problemet e lagjeve me probleme urbanistike, vizioni ynë me mbështetjen e këtyre sektorëve synon që brenda 10 viteve papunësi në Prishtinë ta uli nën 5%, e për këtë zotim ne jemi këtu bashkë edhe me qeverinë, bashkë edhe me biznesin, të cilët janë partnerët tanë strategjik dhe Prishtinën do ta bëjmë qytetin me papunësinë më të ulët në rajonin tonë. Në vizionin tonë 10 vjeçar është edhe reduktimi i ndotjes së ajrit për 50%. Prishtina jonë, fatkeqësisht, sidomos në momente të caktuara të vitit, bëhet pjesë e top listave botnore të qyteteve më të ndotura, me ajrin më të ndotur. Ne duhet punojmë për një transport publik efikas dhe që nuk e ndot ajrin. Ne duhet ta shtrim rrjetin e ngrohjes qendrore gjithandej. Duhet bëjmë më shumë parqe e hapësira të gjelbra. Duhet bëjmë izolimin eficient fillimisht të shkollave, pastaj të ndërtesave publike, pastaj edhe të atyre private, banimeve kolektive, duhet të mbyllim deponit ilegale, e të gjitha këto janë masat e programit tonë që synojnë reduktimin e ndotjes së ajrit për 50% brenda vizionit tonë 10 vjeçar. Një vizion i tillë është vizion i qartë dhe vizion për cilin duhet edhe mbështetja e qytetarëve, mbështetja e banorëve të të gjitha lagjeve. Ne propozojmë qeverisje bashkë me qytetarin. Metodologjia jonë është shumë e qartë, ajo i identifikon problemet bashkë me banorët përmes kartelës së lagjes. ndërsa i zgjidh ato probleme duke i orientuar investimet sipas problemeve të lagjes dhe banorët i bën hisedarë të mirëmbajtjes së lagjes përmes ndërmarrjes së lagjes. Ky është koncepti ynë, kjo është reforma jonë për ndërmarrjet komunale, pra çdo lagje duhet ta ketë ndërmarrjen e vet, ku këshilli i lagjes bëhet bord i ndërmarrjes, banorët e lagjes edhe vendosin për buxhetin e komunës, edhe bëhen aktivisht pjesë të mirëmbajtjes së lagjeve tona. Vetëm bashkë mund ta bëjmë Prishtinën tonë të pastër, të gjelbër, funksionale dhe të zhvilluar. Unë besoj që puna flet më së miri. Në mandatin që asesi nuk po mund ta mbyllim, kemi restauruar rreth 200 monumente në çdo cep të shtetit tonë. E kemi shpëtuar trashëgiminë tonë kulturore nga degradimi, shkatërrimi total. Kemi zotuar dhe po investojmë mbi 100 milion euro në stadiumet kryesore të Kosovës gjithandej. Edhe në Fadil Vokrri, në sistemin hibrid të fushës, e punimet po vazhdojnë edhe në stadiumet kryesore të Gjakovës, të Gjilanit, shumë shpejt fillojnë në Ferizaj, në Prizren, vazhdojnë edhe në Shtime, edhe në Mitrovicë, pritet të fillojnë edhe në Pejë, edhe në Drenas. Pra, investime edhe në trashëgimi, edhe në sport gjithandej, ndërsa lajmi më i mirë për sportin e Kosovës, lajmi historik ka qenë e drejta për organizimin e lojrave mesdhetare, për të cilën jemi angazhuar bashkarisht. Kjo është arritja më e madhe e shtetit tonë. Për këtë duhet jemi të gëzuar të gjithë, punojmë së bashku që duke organizuar lojra të suksesshme në vitin 2030, Prishtinën ta shndërrojmë ta shndërrojmë në qendrën e rëndësishme evropiane për ngjarje sportive. Këto janë fakte të punës, të angazhimit, të përkushtimit, kur e marr përsipër, e bëj, e realizoj, edhe me Prishtinën do të jetë njësoj, të gjitha premtimet do t'i realizoj dhe do t'i realizoj bashkë me juve. Vetëm dy fjalë, jo më tepër, për kundërkandidatët e mi. Ky kryetari aktual është dikush që para 4 viteve u votua nga qytetarët, por askush nuk e njihte. As ai nuk e njihte Prishtinën, as qytetarët nuk e njihnin atë, por ndodhi ajo që ndodhi para 4 viteve. Mirë po tash pas 4 viteve, qytetarët besoj që mendojnë ndryshe. Ai vazhdon mos me njoft Prishtinën, po qytetari e njeh shumë mirë tashmë kryetarin aktual dhe besoj që ka ardhë koha me u ballafaqu me qytetarin, ka ardhë koha me u ndëshku. Në të njëjtën kohë, edhe kundërkandidati nga partia tjetër, unë mendoj që as atë nuk e njihni. Qytetarët nuk e njohin as atë. Ai kështu na paraqitet çdo 4 vite dhe del në sipërfaqe për të garuar për Prishtinën, mirë po me një përjashtim të vogël. Përjashtimi i vogël është ky mandati që po përfundon. Një mandat ku LDK dhe PDK kanë qeverisur bashkë. Një mandat ku kryetari aktual është zgjedhur pikërisht me votat e PDK-s, sepse përndryshe nuk do ta kishim këtë kryetar. Dhe ky kundërkandidati i dytë, që sot flet dhe i thot kryetarit aktual që ka dështu dhe e ka degradu Prishtinën, për besë mirë e ka, qëndron konstatimi i tij. Po e para, ky ka qenë aty bashkë. Në fakt kanë qenë aty bashkë nga fillimi deri në fund. Një herë me koalicion me drejtori, e në pjesën tjetër me ndërmarrje. Ka ardhë koha me i ndëshku të dytë bashkë. LDK dhe PDK duhen me shku në opozitë në mandatin e ardhshëm në Prishtinë. Një kryetar komune që punët e katër viteve tenton me i kry për katër javë të fundit të mandatit është asgjë ma tepër se kryetari i improvizimeve dhe kjo është qasje ofenduese ndaj qytetarëve dhe ndëshkimi e pret me 12 tetor. Prandaj, të dashur pjesëmarrës të këtij tubimi, zonja dhe zotëri, Prishtina ka qytetari. Prishtina ka ndërgjegje qytetare. Këto veprime të javëve të fundit, shtimi i disa linjave të transportit urban, ndezja disa dritave nëpër lagje e nëpër disa fshatra, shtrimi i do kockave nëpër do trotuare andej e këndej qytetit, janë asgjë ma tepër se veprime ofenduese, por mbi gjitha janë veprime që dëmtojnë buxhetin. Unë i bëj thirrje që t'i ndali këto veprime, sepse këto nuk janë zgjidhje të qëndrueshme. Fatkeqësisht buxhet harxhojmë, por zgjidhje nuk bëjmë. Zgjidhjet do t'i bëjmë bashkë pas 12 tetorit. Të dashur banorë të Kodrës së Trimave, unë i njoh shumë mirë problemet e lagjes suaj. I njoh shumë shumë mirë sepse shumë shpesh më ka njoftu e informu edhe Mefi, e bashkë me te edhe kemi lëviz, kemi ecë, kemi taku banorë, i kemi pa problemet nga afër. Unë e di shumë mirë problemin e juj me ujin e pijes. E di shumë mirë problemin e juj me pasigurinë në rrugën kryesore, por edhe me rrugët e lëna anash në pjesët e tjera të lagjes. Unë i di shumë mirë problemet e juja që lidhen me mungesën e çerdheve, që lidhen me mbeturina dhe papastërtinë gjithandej, me mungesën e parqeve, me problemet me kanalizim dhe shumë të tjera. E sidomos e njoh shumë mirë problemin e juj me pronat. Problemi i banorëve të Kodrës së Trimave që lidhet me pronat, me pasigurinë mbi pronat e tyre, duhet marri fund sa më shpejt. Prandaj ky është zotim edhe i imi, edhe i kandidatëve tanë për asamble, edhe i gjithë Vetëvendosjes bashkarisht që njëherë e përgjithmonë ta mbyllim këtë kapitull që juve ju len, ju mban peng, nuk ju jep kurrfarë sigurie në raport me pronat e juja. Ky problem duhet zgjidhet dhe ky është zotim i imi që do të fillojë të zbatohet menjëherë. Mirëpo, unë kam edhe një propozim dhe sonte dua ta shpalos për herë të parë publikisht para gjithë juve në lidhje me trajtimin e të gjitha problemeve të Kodrës së Trimave, jo vetëm të çështjes së pronës. Propozimi im, për të cilin jam konsultuar me të gjithë, edhe me profesionistët, edhe me ekipin tonë, por edhe me sektorin privat, është një zgjidhje që synon ta transformojë rrënjësisht Kodrën e Trimave për ta shndërruar në një lagje model për gjithë Prishtinën. Në gjendjen çfarë është lagja sot, Ne mund të bëjmë vetëm korrigjime të vogla. Por, ju jetoni në kushte të vështira dhe korrigjimet e vogla vështirë se mund t'ju përmirësojnë dukshëm cilësinë e jetesës. Prandaj, unë sonte po e bëj propozimin, por po e kërkoj edhe mbështetjen e juaj që jeni këtu, por edhe të të gjithë banorëve të Kodrës së Trimave, që Kodrën e Trimave ta ndërtojmë nga e para bashkarisht. Jam i sigurt që nuk do të jetë proces i lehtë, por besoj që mund ta bëjmë kur jemi bashkë, kur është bashkë komuna, banorët, pronarët, sektori privat, ndërtuesit, e bëjmë planin më të mirë për ndërtimet e reja, për sistemin e kanalizimit, për ngrohtoren, për ujin e pijes, për rrugët e rrugicat, për parqe, për çerdhe, për shkolla, për shëndetësi. Kodra e Trimave e meriton një standard të lartë të jetës e këtë mund ta bëjmë vetëm duke e transformuar rrënjësisht situatën që e kemi sot aty. Bashkë me gjithë ekipin tim, unë sot para jush po zotohem edhe një herë që zgjidhja jonë dhe angazhimi ynë do të jetë transformimi rrënjësor përmes ndërtimeve në lagjen tuaj. Ky do të jetë një plan shembull për ta shndërruar Kodrën e Trimave në mbase modelin më të mirë që është bërë ndonjëherë në Prishtinën e pasluftës. Mirëpo e kam edhe një lutje nga të gjithë ju që jeni këtu. Ju lutem shumë që këtë propozim dhe zotim timin tash prej kur dalim nga këtu e ditëve në vijim ta diskutoni me familjarët e juj, me kojshitë e juj, me banorët e lagjes dhe të gjithë bashkarisht Ta merrni një vendim dhe më lajmëroni sa më shpejt që është e mundur, sepse kjo punë kërkon angazhim dhe përgatitje, prandaj ju lutem, kjo ofertë është e sinqertë dhe është e realizueshme kur jemi bashkë, po për qenë bashkë na duhet edhe pajtimi dhe konsensusi dhe mbështetja e gjithë banorëve, Nëse e kam këtë mbështetje, Kodra e Trimave bëhet! Bëhet sepse e bëjmë bashkë! Unë ju falënderoj shumë për entuziazmin, për mbështetjen, për pjesëmarrjen tuaj sonte. Të gjitha zonjat, gjithë zotëritë që janë këtu sonte, të rijtë, të rejat dhe gjithë ju të tjerët. Natyrisht, ashtu siç po themi në të gjitha tubimet, unë nuk jam këtu për t'ju mbajt ligjëratë, po për ta shpjegu vizionin tim, për t'ju njoftu me zotimet e mia, mirëpo, si në çdo vizitë, në çdo takim që kemi zhvillu në këta mujt e fundit, jam shumë i interesum edhe me ju dëgju juve, prandaj tash po e hapim pjesën e fundit të këtij tubimi, e kemi mikrofonin ajror, fjala për ju, veç urdhnoni. Zotëria, zotëria këtu. Po, me rend. Këtu. Mirëmbrëma kryetar, unë jam Fitim Fazlia, në lagjen e Kodër Trima, jam Vranjevc, jam më afër të një kilometër e gjysë nuk i ka, se 25 vite ujë të pijshëm nuk kem. Kena pas me reduktime, po tash që 9 muj, po bohen për 9 muj, pikë uji nuk kena. Jena në hall 50 shpi, afër 50 shpi e jem atje. E kena ka degradu neve për pej gjitha partive. Për atë sy jena orë të, të kqyrim që më bërë. Bordi ujësjellësit do të shkatruaj se nuk na merr parasysh 50 herë na konë ujësjellës, thojnë nesër, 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 se në në muj ujë pijes nuk kemi. Kjo është turp, diçka është për të turpi është. Nuk e di çka është ka bërë kështu në Vranjevc. Çështjen e ujit të pijes nuk do të trajtoj duke ia delegu ndonjë drejtori apo ndonjë zyrtari, do të jetë angazhim personal i imi si kryetar i komunës, pra me çështjen e ujit do të merrem personalisht nga zyra e kryetarit, duke i mobilizu të gjitha institucionet, duke i orientu të gjitha investimet në mënyrë që sa më shpejt problemi i ujit të pijes të zhduket nga fjalori ynë publik dhe politik dhe të zhduket si problem i përditshmërisë së qytetarëve. Ja u shpjegova fillimisht dy investimet e tona strategjike në bashkëpunim me institucionet e tjera, por nuk po them do të bashkëpunoj me të tjerët për me ja u bartë atyne përgjegjësinë. Do të jetë angazhim personal i imi si kryetar komune për me zgjidh problemin e ujit të pijes në Prishtinë. Përshëndetje kryetar, jam Bujar Sjainja nga lagja Muhaxherëve. Deshta me të pyet kryetar, mos je bosh 15 milion euro se kena pas kryetar tjetër, se kena dit, nashta edhe kem votu, kem gabu. Kaq, faleminderit. Faleminderit, e kuptova. A kemi ndonjë pyetje ose koment tjetër? Po, urdhëni këtu. Sa ma shkon? Në di që më brengos. Ma. Mirë mrama, mirë se keni ardhë në lagjën Kodra Trima. Arsimi në komunën e Prishtinës është i degradum total. Nuk e di, unë e kam një djalë, ai ka 9 vjet. Unë e kam shtëpi 27 nëntori që të djali jem i merr 50 kg libra në krah, shkon te shkolla Asim Vukshi. Pse me shku te shkolla Asim Vukshi, qyre ku e ka shkollën? Unë e kam atë pronën tem. Askujna nuk ja jepi pronën tem. Vdes për pronën tem. Kaq, edhe ka shumë shqetësime të mëdhaja, qentë e dacak, ata, ata po na mbrengosin se po na vinë në shpinë mrena, po hinë qa me bo, e shumë gjana që s'ka s'kena ku me përmen. Arsimin në komunën e Prishtinës shpetoni ju lutëm, shpetoni fëmijën tonë, se janë e ardhmja ju. Nuk ka faj. Mos e keq kuptoni, mos e keq kuptojnë qytetarët. Nuk ka fajet Ministria e Arsimit, i ka fajet Drejtoria Komunale e Arsimit. Ajo i ka bo këtë sen. Ajo ka degradu. Kjo s'ka fajet kjo. Respekt për to. Faleminderit shumë. Respekt për Albin Kurtin që është i madh. Dujeni, dujeni Albin Kurtin. Esni, rrugë kaq. Përshëndetje nga zemra krejt deputet e Republikës së Kosovës. Idris Shabani. Faleminderit shumë me qeverisjen tonë nuk ka me pas mundësi askush me falsifiku adresën e banimit për me regjistru fëmijë në një shkollë tjetër. Nuk ka me pas nevojë askush me dhënë ryshfet në komunë për me regjistru fëmijë në çerdhe. Ne do të punojmë që çdo fëmijë të ketë në afërsi, në distancë të ecjes edhe çerdhen edhe shkollën, në mënyrë që prindt me i dërgu fëmijët e tyne në këmbë deri në shkollë e deri në çerdhe dhe jo me vetura, sepse kjo është edhe një nga arsyet pse kemi trafik të ngarkuar nëpër lagjet e tona. E kuptova shumë mirë shqetësimin tuaj, e di shumë mirë si funksionon tash, por kjo përfundon së shpejti. Faleminderit. Një këtu pastaj juve, patjetër. Mirëmbrëma kryetari. Mirëmbrëma Fatmir. Unë jam një sportist botëror, kam lind 100 metra qëtu, pej vitet 79 që mi në këtë sallë këtu. Ka pas Kodra, Kodra Trima ka pas artista, sportista botëror. Dhe kanë, kanë qenë atletarët më të mdhaj që në. Që kanë ardhë, janë mbledhë këtu gjithmonë lëvizje kanë qenë prej grupit vëzhguesve vitet 70-ta, gjithmonë kjo Kodra Trima u ka dhonë edhe kontribut gjitha që ka bërë, me sport, me gjitha. Ju përgëzoj, mas pari kryeministrin, shtetin që po e mbron si duhet, e gjithë stafin se jeni këtu, Zoti ju bekoft gjithë tërë jetën, pshtimin e Kosovës jeni ju qeveria. Faleminderit. Faleminderit dhe shumë respekt për Fatmir Makollin, një nga emrat ma të mëdhenj të sportit në Kosovë, edhe për shumë sportistë të tjerë që ka dhënë lagja ju. Nderime, respekt, faleminderit për kontributin tuaj. Ajo, okay. Tjetër? Zotëria atje? Përshëndetje Vranjevc, përshëndetje Kodra e Trimave. Unë nuk jam votues i Prishtinës. Jetoj në Suedi, vota ime shkon tjetërkund. Ju falenderoj juve që në vitin e lartë 81-shën na dhatë bukë e ujë edhe strehë, si student kur isha. Desha veç një fjalë ta them nga përvoja suedezve. Kryetari i ardhshëm është pasqyrë e shtetit. Kryeqyteti është pasqyrë e shtetit. Por ky nuk do ta bëjë vetë pa ndihmën e ju. Pa qenë ju aktiv vazhdimisht, nuk mbahet qeveria, nuk mbahet kryeqyteti, asnjë qeveri nuk mund. Ashtu bëhet perëndim. Dalshi faqebardhë, jam i lumtur që jam mes juve. Po, këtu, këtu, njëherë, po, urdhno zotri. Mirë mbrëma, qytetarë të lagjes Kodra Trima, që dikush, dikush na quanin lagje e rebeluar, po fjala rebelim e ka kuptimin pozitiv, që domethonë nuk nënshtrohet, nuk pajtohet me diskriminimin, por gjen mënyra e forma të ndryshme për të protestuar, për të demonstruar dhe për të luftuar kundër pushtimeve të ndryshme dhe kundër diskriminimit të madh që ja kanë bërë kësaj lagje të anatemuar, të përndjekur, edhe në të cilin kanë ra edhe dëshmorë nga kjo lagje dhe kanë vepruar veprimtarë të mëdhenj çështjes kombëtare që nga Bac Adem Demaçi dhe nga Jusuf Gërvalla e Afrim Zhetia e ku kanë ra dëshmorë të kësaj lagje dëshmorët Ismet Krasniqi, Bajram Bahtiri edhe Shefqet Zeka, i cili ka qenë nxënës i shkollës së medresesë dhe kur ka ardhë, kur ka ra pushtrimi që t'i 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 del në ballë me rezistencën e tyre, me trupën e tyre kundër Serbisë fashiste, shkoi në Drenicë dhe së bashku me komandantin legjendar Fehmi Lladrovci ra në fushën e nderit, pra kjo lagje ka dhënë edhe dëshmorë, edhe pajtohem edhe me sportistin e mirënjohur Fatmir Makolli i, i cili gjatë kohës së artë të klubit të boksit Prishtina i shtrinte për tokë bokserët e gjithave viseve, sidomos ata serbë të Beogradit e të Serbisë, pra ky është një sportist i njohur dhe gjithë e dinë e njohin kontributin e tij edhe të gjithë sportistëve, sepse kjo lagje me të vërtetë ka dhënë shumë. Prandaj unë mos me zgjat due me, me bo një pyetje i nderuar kryetar i ardhshëm Prishtinës Hajrullah Çeku. Pra e kam një pyetje konkrete. Kjo lagje është ndër më të ndoturat në Prishtinë. Si pasojë edhe sidomos gjatë kohës së stinës së dimrit, sepse situata sociale jua imponon banorëve të këtushëm që për ngrohje të shfrytëzojnë qymyrin dhe drutë. Në mënyrë që ajo të tejkalohet, unë ju pyes dhe ju propozoj që Prishtina të ketë fokusin tuaj dhe qeverisë së Kosovës në krye me kryeministrin Albin Kurti, që me të vërtetë po ja del prej gjitha sulmeve e furtunave që po i vijnë, me të vërtetë po ja del dhe do t'ja del me faqe të bardhë ta udhëheqë Kosovën dhe shqiptarinë. A e keni ndërmend? A e keni a e keni ndërmend që? Prishtina, sidomos lagja Kodra e Trimave të jetë në fokusin tuaj si kryetar i ardhshëm që ngrohja qendrore përmes ndërmarrjes Termokos të depërtojë edhe në lagjen tonë. Ju përshëndes dhe ju uroj fitore. Faleminderit. Faleminderit shumë për pyetjen. Fillimisht respekt dhe lavdi gjithë dëshmorëve, ndërsa sa i përket pyetjes suaj, ne do të punojmë shumë në reformimin e të gjitha ndërmarrjeve komunale. Në Termokos do të investojmë posaçërisht për rritjen e kapaciteteve të kogjenerimit nga 120 në 240 megavat për ta dyfishuar mundësinë për shtrirjen e rrjetit të ngrohjes qendrore në Prishtinë. Por, siç ju shpjegova më herët, fillojmë, nëse kam mbështetjen e juj, me planin transformues për Kodrën e Trimave, me ndërtime të larta, bllok pas blloku, fazë pas faze, e në këto ndërtime vjen edhe ngrohja qendrore. Përshëndetje kryetar. Faleminderit. Unë kisha kërku me një diçka. Unë po e vesh e shtatit pa mësuna me me kajona me me kajona. Tyne ku shkojmë punë ko qe Kur nga kume, ku s'do të tëjur bëj deri lasë spitalit, unë ne kisha kërkue me pas transport ma shumë, me pas pastërti edhe me pas qyte për bicikleta. Pajtohem, pajtohem. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ju falenderoj shumë edhe për pjesëmarrjen dhe për këtë kontribut që po jepni në pjesën e fundit. Na kanë mbetur vetëm edhe pak ditë deri më 12 tetor, prandaj angazhimi i gjithsecilit është shumë i rëndësishëm. Më falni edhe një pyetje, po hajde shumë shkurt edhe shpejt. Mirëmbrëma zotëri kryetar, jam studente e Fakultetit Teknik, përkatësisht Fakulteti i Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike. Pyetja që deshta me jau bo është se cili është plani juj që me shty përpara sektorin e ICT-së? Cilin sektor ICT? Ju shpjegova pak në pjesën e ekonomisë, ekonomia digjitale dhe kreative është sektori me përparësinë ma të madhe për të na ofruar një zhvillim të përshpejtuar viteve të ardhshme. Synojmë që duke ndërtuar kullën e ICT-së në Prishtinë, duke ofruar hapësira për bizneset start-up në ICT, duke krijuar edhe skema të mbështetjes direkte me grante nga komuna për sektorin ICT dhe duke u ofruar atyne gjithë bashkëpunimin e komunës edhe duke i përfshi ata në hartimin e planit zhvillimor të komunës, këtë sektor ta çojmë nga pika ku është sot në pikën e një miliard euro eksporte në vit. Sektori i ICT-së bashkë me gjithë sektorin kreativ përbëjnë thelbin e ekonomisë digjitale të Prishtinës, e ardhmja e Prishtinës është digjitale, e ardhmja e Prishtinës është rinore, kështu që ky potencial rinor bashkë me shërbime digjitale do të na çojnë përpara si Prishtinë e zhvilluar përveç Prishtinë funksionale. Faleminderit gjithëve, na priftë e mbara dhe dalshim faqebardhë. Shihemi së shpejti në takime dhe tubime të ardhshme deri me 12 tetor. Natën e mirë. Këtu e dita. Besa-besë, besa-besë si gjithherë. Eja në pranverë, do keto si gjithherë. Zemra, zemra, si përherë, si përherë, besa-besë, besa-besë si gjithherë. Këtu dhe dita fillon nga dashuri Qyteti rritet në bukuri Këtu dhe jeta nxiton ka.